Edhe këtu po sillen dhe sen e pishini për fat keq. Po une vetëm ju falenderoj nga zemra, edhe të paktën na herë bilin na i kafe mjavqit, edhe jam falenderu gjithmonë. Më kanë mundu pak, po i fort është. Du me i tregu gjën dishka. Shumë vje mirë edhe për ftesën, për drejk me gjithë shef një drejk dhe tahon, por ma shumë kështu mos është tina për kryu heq. O zë, le kopteni që i kini gjitha gjonët e profje, gjitha i kini të natë mirët e i shodha, gjithë mund i kini mirë e ma mirë, po gjoni e din, qka kam përjetu une, ka jem hije, ka jem dale, ku jem marrë dhe këtu, unë dhe t'jem i pari aj, që dhe t'kan punë me mua ta. Dhe t'kan punë me mua se atë që kanë bon për këtë vend, atë që kanë bot dam njerëzve, sa që me menë nuk mundi me marrë. Dhe gjëtë dytë kësia nuk e si jelë dhe ne të mirë. E kuptoj, prof. Dhe të mëndohë si të harrështë të onër të keqë, të thashtë dhe më harrët. Edhe këtu i kemi organet e shtetit që merren me to, ti mas mire kesh me qanë që të lidhesh me ta në shtetin e kemi funksional, ligji është, politia janë mbrojtje tonë. Shani më i mire, policia është në kërëmorë. Kështu që është damë më merë me ta. Jo, prof, qëre, më fali, më le di si policinë kemi më të fortë në gati në Evropë, shumë regële, po me polici këtu sene nuk zi edhe sa është janë të lidhë në ashtu që i gjoni e dinë që po në kemi zgjidhë këtu sene, kemi zgjidhë, po ju falenderoj shumë që keni bon për vëlletit juj, për me mliru muhe, për me liru edhe këtë ven, edhe me mjetët financiare, edhe me dhimbje, edhe me zdë gjonë, keni shti edhe krytë mështë, nështë ta nuk është në tike në juj, për me hinë atë sene, po për hirë temen, e për hirë dvenit tonë, ju keni hinë, ku hinë, ku hinë jarë dhe këtu. Unë ju falenderoj shumë dhe ju kam bërë shtonë jetën. Të armët, kanë kalu këtë gjona, dhe këtu funi i ka orët mirë, jemi mundu për mirë, edhe i ka orët mirë. Nuk i nevoj tash mi harru së një harrën, po do të mi anashkaluën të këshijat. Milion anësh, mendin e mirë me posën, edhe na jemi mundu për hirë shëshnijës të mirë, shëshnijës shënurës, si për shemë besnikin e gjurën me profën, jemi mundu dhe i maksimum. Edhe kështu që do të milion këtë gjona, mës me menu më të e keqja. Me menu pozitiv i shola vesh për qizë në të për një arë me shaj. A më rezuj. Hajde për të mirë. Këta une pe kuptoj, ju shka për thëni, po pa tjetër do të më morë me ta edhe unë i kryu këtë sen e krej se nuk lijen këta në këtë njëse, ta nuk nërën, ta i shka të rejmi shtetit. Këtë thamë dhe unë në stop, më së nërën, këtë kjo gjurë në djetin me ndem e kina. Lek të sene, vesh pozitiv me menu edhe bëndë mirë, pozitiviteti është sen i me shtush. Me besën, për ta kështu këmë orë gjithë herë, ma mirë, vesh nëse menu në të i pozitiv, edhe veprën pozitiv. Shumë falënderit, falënderit nga zemra. Juve edhe gjithëve që keni kontribu për lirimin tem. Shumë falënderit. Ishin fëmi të lindur në spital, e pe që u linda, pe i borgjë s'po dal. S'ma përmem bre borgjën. Pse? S'ma përmem hish, s'ma përmem hish, lindur. Ishin fëmi të lindur në... Onem, ua s'ma përmem borgjën. Sa ki borgja? Diqa, Marova. Kujna ki borgja? Kujna si ka? Borgjë zotit. Sërës më asë në telefonin? O, falë, të zëtë i hej. O, zëtë i kësherë kamarjerë, vëllo, ollo, ollo. Kësherë dhe me po pagesë. Jo, shem kamarjerë. Jo, po që të po do. Kështë kem naimi biznesmen është në Zvicër. E kështë që kështë është? Biznes e kjo biznesmen është kem. Kretë biznesmen e një po pashtë në zotin. E vete, mi se ka orë në grupin e biznesmenave. Se s'me në mërush. O, zëtë bëj ke telefoni, o, zëtë bëj ke mresha. Kër për dabra me, kër për jenë zërë, për bënë telefonë. Kër për bënë zërë, edhe zotit që kër t'jenë zërë, ta që i rrugën t'i kërë. Në zërë e më në qëtashti. Pa, hajtë që kryu të punë, kryu t'ke punë. Pse s'pëm të rritë? Pse s'pëm t'firë mërë, më thonë, burë me plejanë. Që se t'firë, të në titë, t'firë, nuk dë bëj këtë telefoni. Edhe bash në ardhosh dhe buon, edhe shka ha momi s'po bo kë nejse mo. Ma ke një qëpi, po pëse bre parran? Kush bre parran? Pëse bre parran për shpinja ke një bëmë? Pa ta që, pa ta, aj kush, aj që aty tha së qeli këtu. Tha shë pëse parran edhe atina, be boni tha si e të shpinja. Qel, lukë punë, qel e kohani, no? Po, po, qel. A, veç tojnë kështu që e qel? Jo, veç më thonë që si kama me qel. E bash me shnet. Së në gjëtën eftim që shë gjem në bash me shnet. Hajde dhe se s'kama në cilë. Po,
Pore, po, ani a shpirti me do mja morë njerit asha? Nuk po du mja morë shpirti, se po do mja morë shpirti, mja morë shpirti. Po, qëfar problemi? Qëfar sili? Po, ne kam shok to. Po, a pagun pore, po? Po, pagun. Ajë, qëti pore, po? Që pore ti qësë në bank? Qëti pore, që ta shpirti? Pa, pore, to veç ka ma qëpë, peto. Që ma kune se sa duqit ti? Kur një tonë, mos më ndërhyn ma abe, apo ni? Kur më një tonë? Urve, urve, Kur mos ndërhyjmë ma vetëm, mëse pa mëse mërë borën e huj. Mëse mërë borën e huj, e borë që borë nuk prishët. A ti që e këmë unë në pisinësve, a ti që mund që po ma lënë duhet. Kur mëse mërë ma obligimin e huj në misipër. Kur si ki parët, mëse nuk jam lasko, që në me lume mu më thonë ti që s'parën në bankë në tonë. Jo ti çe, unë ty ti i di si vetla, më rrëvesh ti tash. A më rrëvesh unë ti i di si vetla, vetla ti i di si, shmenkati mare. Dy të shmenkati, qka? O, që e le ullë në? Beli, valë, hap, shaf, e, shaf! Mare me shpojt, shaf, kalle, qka kini? Qka kini? Qa pëtaj? Dy të kopi, kutja kopi e më nëti? O, të kërë! O, kërë! Qësë pëtaj? Du të sudi! Se ka shëgishti! Se ka shëgishti! O, se ka shëgishti! E, se ka shëgishti! Mo, se ka shëgishti! Ma se dhe, mro! Mo, kërë! Mo, se ka shëgishti në gërë! Po, ta ka shëgishti! Ta ka shëgishti! Mo, mërë, mo, mërë! Shve vje marre! Ho, që kur, sa ti bjedili tu kësë? Qka? Hajde dole mi ashtë, kuze me dole ashtë! Ba, lësë këni beto! Hajde! Hajde! Qam, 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 ullat! Qam, ullat! Qam, për pare! Ullim, ullim, ullim! Ullim! Për pare, për pare! Ullim! Ka të të nëzirë shpirtin për duhet, dhe këmë të nëzirë. Kuna për shidur, veç pak. Më tanzir shpirtin për botën e tij. Ma marrë ty po thon. Çfarë thotë? Shpirtin për botën e tij. Më marrë. Po të marrë çfarë? Po vllazni na marrë. Mo. Çfarë? Se do. O, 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 çfarë gjisti? Çfarë gjisti? Da gjisti. O, o, çfarë gjisti? Po ti ja ke kom krenik. O, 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 se. Çe vesh, se. O, ti marrë çfarë gjisti? A ku? A ku? A më jo, a të marrë mo. O, po, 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 Atë kom bërë zekësen, atë kom bërë zekësen. Në në qemëve. Në në qemëve, atë kom bërë. Atë kom bërë. Ha, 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 ha. Veq i pitëllë, po, pi edhe pak. Veq i pitëllë, kur pa pi, edhe nga pi e qëton, ta shtë kina me shku të njoni se dhajmë kom bërë. A ti, të gishë nga kërë. Hajtë shkëve më ndishtë. Hej, Petret. Që shi e zemën, mi se e rëdhe. Hishmën, hishmën. Faj që sa thire. Thira me pikafe me ty. Qa me pikafe me më? Se t'kam djallë, qka është kjo përgjigje? Zdias, për qa me full, për qa me nejt mo bash. Jam në shfar pozitet keshë, jam o në shash për momentin. Jam e ty, jam e babin. Qa me bojnë atë këto? Qa lypjo? Apo të mungon diqka? Apo të mungon diqka? Që amitë sa mirë është të kujdes për ty? One, nëse ti me nënë që kina me të lonë anash për shkak bebes, jo, nuk ka me qenë ashtot. Nuk ka me qenë kurse si ashtot. Ti e gzimi jam i parë. E asë të kom doko në ty bollë, a qa? E vërtet është që bollë je po ka ndodhë për zemër, ka ndodhë, asu se kom pritë, se kina planifiku. Ti i mjaftushëm për mu, kjo është e vërtit, po... O, po, në... A mu në me full në brenda për e të këtë pikafe, qëtëso, me pak? Unë jam të jetu tash me Andin, edhe... Cecilësat e Vanisës. Jus, ti marrë, ti me jetu vetë? A du lishen, ti vetë me jetu? Po, jetoj vetë, se... Ti si ka kujdesesh për mu, tash ki mu kujdesesh për aton në dvoglin, Në cilën pikës jam të kujtis për ty, hajtë të rëgam. Qa po të mungon? Hishma, hishma. Petrit! Petrit, këtheu! Adit, mje keni kalu aty me vlaznine, me naimine, pava? Po, marë pak mirë, po, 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 jo dhe bashkë mirë. Pse? Pa s'di bre dishka si donshëm ata pak si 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 agresiva. E sa ma ka marrë mendja, po unë ku ju pau ati u kesh e ty thashin i ka kaloni mirë? Po, se m'lan me full heq, se për poa në bërlon kanë bërë. Që? Po, po, uuuu, sa të gjuju, një gjuju, tjetë gjuju, anë e gjuju, këne...
Kur erdhe ti veç kur ndroj ti e ma krejt, thojshe ti, këta janë njerëz tjerë. Po edhe mu ma mërë mendja si diçka këta, se unë i një, po dhe unë i një, moti, nuk ka, ma mërë mendja si t'kanë mundës. Unë e s'po du... Po, dola, dola pak i dyshunë, po dhe në shkova i dyshunë, thashtë, më thaja kur gjënë. S'po du mu përzi atyve që kënë shumë, shumë agresiv mu, e po, va, si kim rritë ti, dyshush, ka lujtë punat e ta, jo, kështu, jo, me, ke tjetëri dojnë, tjetëri anë, e, vo, pa orë, ti kam rejnjën vonë. Jo, ma me të rejë. Ku këtë zëjnë ata me të rejë ty? Paj, nuk kanë rejë, po më rëburë, kështu. Aj, që i gjojnë e naimin edhe ata pshilasht e mirë, që më s'ki dërti. Unë kom mëndu si një ka kalon i mirë, me që një mirë, se për me më rejë. Ko shë naimi të kemë të rejë? Tonë. Tret. Asin shoj ke rrugë, shoqë, shoqë, të veç një, gjuj ketë një, një, gjuj ketë jeti, ku gjuj ketë jeti, pe atë jeti. As më isha me kuptu pëse, as shka u ka bota, që shka u ka bota, që shto i shetik ta, o, zët, të zët. Unë thashin i karini si keni fashës një, se për morë për drejna, ta më drejtu ja? Jo, miki jam, s'kan shansa. Jo, unë puna jote me thonë të vërtetës, që ju thash, me thonë, thash, një ka një del një ku dëni, po në të kam me, këtë ju të kam dhonëre, nuk për duhne me shku në ato të loshe, për mollë dyje, s'ka ka mollë dyje, unë nuk ma trojna me ju, Oj, në gjoj ata une. Zdi shka ish puna ty, në po, sa thë ke një kështu, sa hajde këzua, s'po din ashtë i për në karkoj me qëtu, se në amon, nuk po do kësë ati shkan regull. Jo, për po në shkova, takova me ta marbura ty, thash hajt, lozni tue, të rrimi e të folit, bojmë një amë, jo ke foli, jos ke foli, jo ke boj, jos ke boj, shako po, sa që kom bojnë, mi ke to, kënë javë du të mirën, mundu në me koni sinqert me juve, sho pak gabim, asho di shka nuk, nuk është të thoni që në mundur aty me të zita me të shtinje. Jo, mas kishka me nëzit me ta se s'lehodhna për ta une, po hajt ti si në reqë, une dhe toni në reqë, muski dertë, unë thashki përzina që nëjësën vetë, vëllaj, se dola pak i dyshem dola, ku dola, për t'kallë zëj drejtë. Pa hajt, gëzuar. Hajt, gëzuar. Qësht i zeme, qësht ki kalu sot? Mirë, mirë, për ndjejt, mirë, me punë, për ditë shme qëtu. Gëzohen shumë. Po ti, apo lullësh, a, qa ka treja? S'po ti qësht me ta thonë. Ha, ka ndohë prapë diqka? Po. Hajde për hajtë poftë. U takova me djalin, me gjujti qelsat, edhe ka vendos me jetu me thmit e tonë. Që shka tash? Ka ndohë kjo? Ku takova me ta? Para pak minuta edhe s'jam kërkas. Po, shka ta? Me gjujti qelsat. Ku i shku? S'pu du ma me jetu me ty, se imi qëta të zonë me Amiren, edhe s'pu du vla tjetër, motër tjetër, heq kur gjo, s'pu du vetë me nejtë. I thash që s'muna me këthy mrapa, edhe s'po pajtot kërsese. Kërsese s'po pajtot. Tha në regull që e qilësat, unë e s'po du ma me jetu me ty. As me babën e vetë, po është pajtu me thmit e to dhe po duen vetë me jetu. Aj me thmit e mi. Katastrofë, shumë të vegjil bre. Jo, jo, katastrofë o kje puna, di shka. Ti vetë që të sovë se s'pas në qare pa e thirë motrë. Duhet me thirë, me bisedu me tonë, nështë ta e ndikon. E kena lodh, s'kom nani mu, ki me pas, s'kom nani mu, edhe ka të drejt. Po rrit ti me së mërzit, ajo është motër e jemja, qa po mërzitesh? Aja ecë për mu. Po ecë për ty, po ki me pa dhe vetë, ka me të kondështu, se e kena lodh, e kena lodh. O e di që ka drejt mu në kondështu, se po. E kemi lodh. Mi, po me gjitha ato është situata që është s'kam qarë pa i tha. Po ti thuja po, s'pesoj që pranon. Po pa tjetër. Shtirë është. Shumë e kena lodh, me punë tona. Pa ta ose përbanë, është të vërdit. Që më mbyllë në telefonë, me sigurin punë është ashtë. Allah. Unë do të shkoj të punë asaj, do të bisedoj me ta. E lojmë një takim zbashku më taku dhe do të mja bodi që shkoj punë. Banë është të, ata janë tri, zbanë milove. Bashkë më befasën kjo punë është. Edhe mu te për më ka befasu. Mirë, ti pim pijet edhe të vazhdojmë punën. Një fatë, o është djeta. Këtu nga djeta. Hajt, hajt, hajt. Ha, al... O djep, që për o djep, ojë ju e ka një 50 cent, që ka një djeri qëkullon, e lana në i tonel, ha? Aj, pari më gjerë, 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 gjerë.
me detaj. Tre kote tash. Ma larg mu ma gjuh, ma larg. Ta gjuh. Ta gjuh. Opala. Qe qe e dha? Për shkujte që rrimi, mirë, knaqëri. Hajde, tungi. Tung. Hajde, o, po të ahim. Që u mërë se qënë? Ha, ku jemi i zemër? Aha, me ta qua, në imbush, ja? Aha, aha. Ajtë se jemi pak në zonë qëto. Ajtë se jemi pak në zonë qëto. O, tu më të... Ku jemi mërë pesti? Që kështu folë për parti. Shka, tu prej të gjithë namë. Qit, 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 qit. Zemik! Ta mësh, pëllin ta mësh. O, mikur, mikur, du pashë... Zonës, du më ta mija, mu e vesh ajo. Edhe një herë, një tonë në ma prej këmikin. Ose mi a thuvi si vjollë, shpirtin ta mëra, mu e vesh ajo. O, mikur, e thuvi... Kej mu e vesh! E thuvi... Huqë, huqë! Idiot! Edhe një herë, vishë edhe një herë. Pardh me ta mësh shpirtin se një ho, mu e vesh! Idiot! Pas ka imë shqeqeri, tensioni e krypa e krejt. E drejt që të hongë me gjithë me këse vallohi. Jo që i kena me re. E u mik, mik, mik se ki me hongër. Pra djeta. Hajde bëj vat, hajde. Hajde pujna pak. Unë gjozu i tu. Allohi. Hajde u gjozu. Ta prumë një zëvët i mirë. Ty e mirë të terë dhe mroma, po muë. Dhe e më hinë gjëna me ty, rifa. E më hinë gjëna me ty. Bota dalap, dalap. Ha, po, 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 po. Që të ashti dy u hiq. E po të ashti. U knaqa. Jo, po, pasirë. A besë... Qërëm, dhe e të ati, dhe. Dhe, dhe, qërë mundi, he. Me mund për Muhammed, he. Po me ty e... Si e? Po i nëmbre... Rifat për punat të ashtë të pëti. Edhe unë jam mirë, shumë, edhe unë jam mirë. Mun për vje mirë, a besë zemra malë për borë kur të poshë me dy. Vile dikur le të knoqët. Po, po, qashë. Tash... Po, e kom prit gato... Ke prit e ke jekë si gjorbi nërguri. Që tash pëti që vëllohi me ty, ko këna kanë hinë në gjëna. Qërëm ti mundë, le mi mundi. Jo, thashe duhet... Jo, jo, hej, s'ka unë, unë. Edhe... A e mirë. Po s'jo mirë, po s'moj me kom mirë, po s'ju rakose më kalonë. A paske arru? A i kom, s'kam arru vesh. E, po tas jë mbetë, unë jëm makesë të ti që je konë atërë. E, pa këqyre qështë e kom pasë, që? He? Po të qëta unë e pëta diri fatë. Po qëta... Po të në më hinë gjëna me ty, që së kom kënosh me vakë. E, o në këto... Po dheve dy jashë, mi me dy jashë e dalap, dalap. Po, a komim qim, a? Dej, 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 qim. A komim qim, ti s'ka më bo halë me ti dy u heq. Pa këtë e. Ma se ka nëj sebeb këtu, se s'po thëm, këtu, për nëj, e. Sonte, vërshkojmë shpi, e kemi lonë me bo mua bret për ti. Vesh njëherë për njëherë, më s'fallë me këkon. E, që ashtu. Ndërinë në kësoj me edhe. E, t'ka vëzëj une. Edhe sot kushton e sa pare, tek bari do pare. Se pa pare, vaj... E di, jo vetë, kjo gull më ka bu mua qashtu që... Bari do pare... E di këto e rene që shkojnë, për thashe ti... Ja, e mëni e kote mirë. Bari do pare, pa. Ti më më gjohë të më gje. Falsh lirë. Pa më thrasin. Po, ane, anë shko kënasin. Bari do pare, e kjurin, bërë. Anë bëllet dikur letë kënasin. Ja, edhe ti ki më kënasin, bëllet bërë. Ande i shlo, Hajde se u kënaqëm. Habibi atë ka bot fala. Së shpeti edhe ty s'lojmë fa. Falë njështë që ashtu. Hajde ke godë në skletë me me tisha vesh. Hajde të tëngë. Hajde të tëngë. Ti kjo është me dikë për s'gjolli. O, zëllë burik, po ku je poshë zëtim? O, hajde. Ai një gjolla i rata është. Vajshe. Pa po lullë është ajua. Ketë ka pak shumë. Shneta mirë. Punë po ecin mirë. Ecin ka pak shumë. Shumë mirë, shumë mirë valla. Që të dollum pak? Dollum pak që të që me të po ty. Për që e kina? Mija këni po mirë si këni orë. Ka nevoj. Qashtë është. Me dollë. Qashtë është. E një për kofe. A, jo, falem dirë.
Besa... Me ne ka një kafe? Ja. Jena orë për pak ma shumë se kafe. A ne në kofshim ma shumë se kafe, bujrëm drejken. Mune edhe boki jo. Me hong me pija. Po nuk njëhem edhe qatë shumë që ti me nadhon edhe drejk neve. Po mirë në e di këtë fjallë në pëllore, njeri në zemër kër është i gjonë i ep me hongë me pi, nuk do thotë veç mikit e shukit, po mund mi dhonë ke kush ke një drejkë, nuk më kushton kur gjonë me thonë. Se që ka përta që i mollin, no? Ma mirë mësë me shprej heqë ka ma që një mollin, jo. Ka gjë besa dhe ti, ishe mara ka pak të farë, ka gjë një farë pëllirat, ti ishe një farë... Po bre. Po, a mujna me fulna pak ma serios, kështu edhe i qesëm të sanën të rezikë, qyrum, njerëz jena mire mi vesh. Ju kësha thonën ma mire dikun në adres tjetër, se këtu jenit ka punë në atë adres. Po thua? Mu që është të punë me mërmenja, po ju për atë punë vazhdani qyshtja mërmenja. Ti këshyre punën tone, ne këshyre punën tone, nuk kem nevoj për këshila. Absolut. Qyre... Një... Mos gjonë në i sen që ka nuk e deshira në asti, e na e bili ma heqë. U ju i një mësu me dë rëgosht rrugve, të munuën gjëkun të i trokin dherë, e të i bon, s'po ma zeguje me thonë dhe fjallë të rona, ju e dini ma mirë sonë, e të unë i një shumë gabim. Po më vje keqë, thonë me keqarë dhe pja thamë. Po ma mirë është më që me këqyrë me lybë në i trokon. Mirë. Mas pori, na edhe nuk i zgjedhëm njerës, ta është i rrugëve, a është i koltukeve, a është biznismen, a është drejtor, a qka është, na nuk i zgjedhëm fort ata. Prandaj, po ta thonë për herën e fundit. Kujdes të mos na përpjekin rrugët neve mo, me ty. Këqyre punën tone, na këqyrem punën tonë. A është kështu ben? Ose mujna edhe një farë bashkëpunimi me po, pse jo? Jo, jo, me bashkëpunu nuk vjen shprej jo me muë, ato harrëne. Me bashkëpunu se unë mënuëm jo respektuën, so kur thashtë fillim, po jo pesha, nuk i një të tyne unë shka menaj, po jo, ju kësha lutë, që në esë një vazhdo një rrugët juve, edhe këqyrë një dikon tjetër ku gjoni, dikon ma mire ma botë, se të onë nga bimin i shumë. Se së në ngonë një ato harrëne, pjava besën e Zotit, po që kini di shka që ku jam këto? Lejet i besën e Zotit, po na shihemi kismet. Kur dush që ku jam, o burra, apo dëni qëtë, apo dëni sët? Apo dëni sët? Që ku jam i ka qëmë? Së belon të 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 Natë kena me të thirë ty në kafe e ndrejke sa në kafe. O, burë që ku jenë në kafe e ndrejke, ju luta për ta natë. Ju ja. Luta me hongë, ju luta me pi, ju luta edhe pun tjerë nëse dami që ku jemi ka qëmë. Be, herën tjetër. So, me kësi se, me kësi gjithë, si ju me fjallën e s'ni heqë. Heqë s'ni për këtë punë. Keni mësume që shqit njëri të rrugë, keni mësume në një dhe tonë në këtu. E që keni hi, keni me metën, këtu në tonë, keni me metën. Gjona e mirë? Gjona e mirë. Apo dollës? Pare ka pak qështë. Halal qoftë, gjatësoj pandemije, kur si e nalë i orë në Kosovë, non stop, e di që e ke pasë të fështirë, po vit, i madhje. Suna aromë me lindjen, a? Ska shonsë. Na sot dollëm pak me Venerën me të pa, fanë që ke ardhë, edhe besa me ta uru shpinë. Urime. Fanë desh. Shë bo një shpitë bukur, e këzafë. Fanë desh. Shola këzoni? Fanë desh. Shola keni fatë. A beson kur e bisedu me Venerën, ta du marrë me pa Gjonin edhe kjo, se edhe s't kemi pa moti, po edhe në erë shumë mirë për shpi edhe besa ato investime po mesin Kosovë burë është. Qashtë është. Bravo ju qoftë, qka me tonë tjetër? Është për nejë përveçarë një urlidhëse, apetin me Venlindin, do të njëri me investu, bili shpinë kur e ki edhe... Bravo, bravo, bravo. Nuk e një në betën mos i musafir. Qashtë, Flen ja, rahat, qosh rahat, në shpitane. Shola vishë këzoni. Besa, tash Veneri do të edhe një nëse, Gjonit. E kamër kjo nëse? He, një ti të takova me atë Majlindën, po mjen keq, atë nëse... Okay. E shkutela? Ish, po. Edhe, ajo është punësu të Migja, Migja Rifat. Ti për një Migja Rifat. Oh. Edhe mirë, shkoj ke krejtë, kur për ma bë një ditë në lokal, jo kishe folë, Gjoni, për djallin, jo për mdallin, jasë mdallin. Zdi qa që njiva keq, edhe i cunalke. Që shumë temperamente, kështu si, si person. Edhe të betona, unë i thasht, betona thasht që s'ku më diskutu me Gjonin. Më së bërbat punë që farti që... Jo, seriosisht të vike shumë keq, e? Më së saj, bre, ishë më së bërbat. Qka puna saj, që? Di. Qa të zdi, më shka më di. Fati shkon, fati keq për mu.
Së di për. Kështu punëtor është, s'u më thon diçka të keqe. Po ja parë gjithmonë për otrë djalët i paguaj, ja ku mështu bisa shtesë. Po, më tregove ti, po. S'u di shumë probleme, grua. Unë po duhet të ndërhyj pak, më fal, se më tregoi Besa dhe Venera. Gjoni ka pasur një problem as si fëmijë, se jemi rrit bashk. Kur s'ka lyp. Ndoshta ka hjek për bukë, ka hjek për diçka, e ka pas vezvese, ka pas të mersisht Venerë. Pa bashkë kur, duguri e mirë. E tash, kur dëgjova unë që ajo tash ja ka njësë kishe po punaj atje, unë s'po përzina, më falë Venerë se të agja e të punën, po punaj atje, po punaj këtu. Kur dëgjova që djali vetë kishe pas ka lypë, unë se di, gjoni që më tregoj ka lypë ati mi gjësë rifatë pare. Si fmi, bre, kjo që u shmenë që s'ka lypë pas për veti, unë e ma i menë si fmi gjoni. A i si drita ishë. Se kushtet ja plëcanë, kërë krejtë. Djali të për shtë kurë, shpesh për ta e sërë të viktu në të stëpë, jemi kontakt jemi në të stëpë. Edhe i përgjajke. Kjo së është normali. Shka po di, për, lypësa si u kanë familjarisht kur? Kur. Ti din edhe të në vike marë në është ta. A i vogël edhe s'din. Po ja, po kjo është që, për fatë kesh, kjo është mësimi i sajna. Êshtë nuk është principin e shqiptarit me lyp, a është asë gjë? Ja, është në regullë, i kumë folja, kumë rritë, se të thash, lekt i merë gjithmonë, plus qërani lokalit e ka gjithmonë, pëse o pandemi e ka pagua e rani, gjithmonë e pagunë, po zëtë bërë e hajrë me ta se se vi. Ka njerë edhe nuk i njerë njerëzit a këtë. Jo, mërë për i kishmet në qovë Venerës i ke thonë ti për djallë, është po interesant, kjo është doktorres, kjo është intelektuale, apo mjerët me fmi. Po, s'jina me fjallë të qysh. Mësë mërë me ta hik, mësë mërë me ta. Unë nëse muna mëj me ndimu di qka i ndimaj, ama me mërë me to. Mësë mërë me ta të lukë, nëse unë për veti s'kam shumë interesan e e që e për mu ma. Njëtë, veç për atër djallit duhet mi dhonë pare, duhet dhe i dritë të qenë. Jo, ne kisha mujtë edhe me largu prej punës, adem, po të qysh për njëna keq. Ja, gjoni unë si jemë për me bo keq, po atë thash që nuk gjoni është jetër njëri. Nëse ty të pengon, unë e mujë edhe mi janë dru, do me thonë venin e punës, nuk jo, këtëm. Jo, si jemë për me bo keq. Ha? Që me thush së dy në varët keq, pi. Mi që së rifat tash, nëse i krymë punë mirë, punën, shka jo, për dhe... Jo, kështu s'kemi, kështu vrejtje në punë, dhe qka? Me në rajon, dikon do të punën e atë është për punë. A jo dhe mësu tash adhe, me majlindë? A dhe mëra se mirë, punë, a gëzuar edhe. A jo mësu, dhe qysh me majlindën edhe pak mi aprish gëzuar. A, gëzuar. Pak mi aprish dhe s'ka qef, adhe. Mirë se kjo. Po nervozohet. Bërë, bërë.